në fakt edhe Eduard Cekoja, me sa më thot regjia. E kam Eduardin? Po, përshëndetje. Përshëndetje, vetëm pak zërin e regjia. Nuk e di sa na ndoqe, ku ndodhesh, jenë Paris? Po, jam në Paris. Po, ju ndoqa me vëmëndje gjatë gjithë kohës. Eduard, si në gjenë kjo vitiri, tani të dëgjojë më mirën. Si në gjenë kjo vitiri për ty? Po, ishte interesantit ju dëgjoja dhe gjithë panelin e thurave që këti. Është ndaj tjetin mendim me të djalin, se nuk e mbaj me në emrin, që në veri ka një investime dhe me Fationin, po. Me Fationin, edhe me Arbenin sigurisht, po me Fationin, i cili po fliste për përmirësimin e kushteve në veri Shqipërisë. Ani, është e vërtet që shqiptarët ka një ndoj kuriositetit që investojnë në Budva dhe në Stambol, me të çmime ndoshta edhe me konkurrencës e Shqipëria. Me gjitha të një pjesë e mirë atyre nuk e njojnë asë ofertën, dhe asë mundësit se ku mund të festohet Shqipërin. Kjo pastaj është pjesë e politikave atraktive që mund të ketë çdo bashki. Sigurisht, sigurisht. Sepse unë mendoj që në Shqipëri, edhe pse turizmi është zhvilluar në mënyrë, po them unë, natyrale deri tani, mungon një organizim efektiv i strukturave shtetërore për ta bërë atë të organizuar. Për shembull, nuk ka asnjë subjekt i cili organizon, menaxhon apo ndërton atraktivitetin e, po them unë, thethit, apo të Valbonës, apo të zonave tjera Shqipërisë që janë shumë kompetitive. Dhe logikisht unë do mendoja që do kishte njerëz nga Mali i Zi, nga Greqia, apo edhe nga të Rusia që do vinë të festonin Shqipëri dhe jo kundërta. Kjo mendoj se do ishte e nevojshme që të merret parasysh për vitet e ardhme. Sigurisht që në atë logjikën çorap të funksionimit të subjekteve Shqipëri, po tendenca e disa organizmave akomodues për të qenë agresiv me çmimet është i treguar si një tregu jo e rregulluar. Tek i cili disa subjekte që funksionojnë. Kjo është arsye që çmimet janë pak kaotike. Mungesa e një tregu të rregulluar, pra të kuruar. Po sigurisht, sepse nuk justifikohet siç është ai rasti i Korçës në 98 nata. Ndërkohë që kemi një nivel jetese që nuk korrespondon. 98 nata është në Paris një hotel. A që shkon në Paris një hotel, thua? Jo, si hotelet e Korçës, jo. Jo, si hotelet e Korçës, thot Gladiola. Jo, si, absolutisht, jam shumë dhe akord, nuk është si hotelet e Korçës. Duhet të them diçka. Po, mos ta ngatarrëm Korçën e Parisit. Është një Paris i vogël si do qoftë. Kështu e kemi quajtur dhe. Korçën, Paris i jonë, po, dhe akord. Ka një numër shumë të madh aktivitetesh që janë të zhvilluara gjatë periudhës verës, të cilën mund t'i bësh edhe me një buxhet modest. Ndërsa turizmi dimror kushton, ka nevojë për më tepër investim, ka nevojë më tepër infrastrukturë. Tani është viti i parë për shembull që thethi pa ka akses.